Si u prodhua filmi? U prodhua me ndihmën e njerëzve të mi të afërt, që besuan te projekti, të cilët jam shumë mirënjohës, më kanë ndihmuar financiarisht, po. Pse bëri kaq shumë përshtypje ky fakt? Se e shoh Ore, me vërtet që të gjithë e përmendin. Shiko, reklama është shpirti i biznesit dhe kush thotë kundërtën është budalla. Po absolutisht që unë e kisha zgjedhje të qëllimt, unë dua të tentoj diçka tjetër. Më dal për hajër. Nëse ky filmi ka ato parametra cilësor që ne, se po të fus dhe ne që je pjesë e stafit, pretendojmë, Në emër Roni, pra, Roni, shumë ka parë filmin. që ne pretendojmë, unë dua të shkoj. Edhe James Bondi dhe Mission Impossible, që janë filma me buxhete, kanë sponsor brenda. Unë dua të shkoj tek sponsorat në filmin e dytë, E dytë. me filozofinë time t'i them, futu kështu, Pra pas ka një film të dytë. Kazerma, film të dytë apo kazerma 2? Zgjidhe ti tani. Që ka film të dytë, absolutisht po. Absolutisht po, okay. Mos diskutohet. Për të ndjekur videon e plot në YouTube dhe shumë të tjera, bëni subscribe në kanalin Blacklight Media.